Gjuha maqedonas është rënja e identitetit maqedonas. Pa të, ai nuk do të jetonte dhe as ne nuk do të ishim maqedonas. Këtë mesazh e dha presidentja Gordana Siljanovska Davkova në Akademinë Solemne të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, me rastin e 80-vjetorit të kodifikimit të gjuhës maqedonase. Ajo tha gjithashtu se gjuha maqedonase ende përballet me sfida për mosnjohje. Денес, 80 години по кодификацијата, македонскиот јазик повторно се соочува со предизвици. Првиот предизвик се сеништата на анахроните балкански национализми, кои што се уште не се помирени со реалноста на македонскиот идентитет. Изминатива 30 години имаше обиди за бришење на македонскиот јазик, кои што варира од негово грубо негирање преку еуфемистично преименување. Presidentja Siljanovska u pyet edhe për ligjin për përdorimin e gjuhëve, për të cilin u paralajmërua se kushtetuesja do të sjellë vendim pas zgjedhjeve lokale. Komisioni i Venecias tashmë ka përgatitur të ashtuquajturin mendim miqësor për këtë ligj, për çka Siljanovska nuk pret se do të jetë më ndryshe nga ai që e ka dhënë më parë. Верувам дека Венецијанската комисија нема да излезе надвор од тоа мислење, но се разбира, мислам дека и ќе има свој представник овде кога ќе се расправа за законот за употреба на јазиците. Не смееме однапред да предвидуваме како ќе одлучи Уставниот суд. Ќе се држи до Уставот, но исто така ќе се држи и до компаративната европска практика. Seanca përgatitore për ligjin për gjuhët do të mbahet më 19 qershor, por siç tha kryetari i gjykatës kushtetuese Darko Konstantinovski, vendimi do të merret pas zgjedhjeve lokale. Në ndërkohë, është dorëzuar mendimi edhe nga Komisioni i Venecias, i cili do të shqyrtohet gjatë seancës.